الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. فالدرين تكون الله ذو الجلالة النقابة لدين الإسلام بس صلوات ذا سلامة ين بمحمد صلى الله عليه وسلم بفاميلة نتينا بشوك تتينا ذا بجهة تتفلت كان باسوة كالدين تكتير تنديت نجيكيم. Mas për herë duhet përmendi një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në të cilin thuhet me lem yeshkurin nase lem yeshkurin la, ai i cili nuk din ti thot falënderit njerëzve nuk din ti thot falënderit as Allah. Unë sinqerisht të thot në emën të gjithë juve që jeni prezente këtu, po edhe në emën temin duhet ta falënderoj kolegun ton Besim Nuzin, i cili ka gjetë do thot kohë për marrë dhe me vizitu këtë xhamat dhe me na fresku, dhe thot, me diturinë e tina dhe me njohuritë e tina, lidhje me këtë din të madhë tonin islam. Po ashtu, dhe thot, du të falenderoj edhe këshillin e xhamis, i cili këshill, dhe thot, mundohet që me bënë kësi organizime të mira, që me nxallë, dhe thot, xhamin me ligjërata dhe me derse, edhe me nxallë këtë xhamat, dhe thot, me njohuritë islam. Në vazhdim, dhe thot, vllau jonë Besimi është, dhe thot, për vaznime Shqipnijës, i cili ka linë dhe thot në dibën, pasi që shqiptarët i kanë di dibëra, nja e kena na, edhe një dibër e kanë dhe thot këto të Shqipnijës, apo i thonë dibëra e Peshkopis, ku në dibër atje e ka kry dhe thot 8 vjeqarën, e mas i mas 8 vjeqarës e kryin edhe shkollën e mesme, edhe mas shkollës mesme e kryin edhe ushtrinë, e kur e kryin ushtrinë, ajo që kanë dhe thot një mirësi, bjen sistemi komunist dhe thot në Shqipni, viteve 90-ta. Edhe kur bjen sistemi komunist viteve 90-ta, disa prej hoxhëllarëve tonë të cilët sot janë bo për Ahmet, në mesin e tinve edhe Molla Jakub Hasipi, inshallah Allahu dhe Gjelali Aban Asip Gjenetin, me njëherë si qeret kufini, den me i vizitu vlaznit e vetë atje në Shqipni, edhe me bo thiri dhe me bo davet. E vlau jonë Besimi dhe thot e ka pat atë ndërë, që me uzatet me Molla Jakubin edhe mësimit e para, apo ato që shme thonë atë nga cmimet e para apo ato bereqetnat e para me imsu dhe thot prej hoqës Molla Jakubit ishallë Allahu dhe gjelal atina ja ka bo nasib gjenetin dhe sa neve gjallë ishallë Allahu dhe gjelal na ban që me ndjek rrugën e tina. E pastaj pasi që zatetet me Molla Jakubin i hindë dhe thot dëshira dhe vullneti që me njoft këtë din pak ma tepër, edhe qysh në atë kohë dhe thot i paracet dokumentat në Universitetin e Medinës, e donë Allahu dhe gjelal që pranohet në Universitetin e Medinës. Në atë kohë, dhe thot, ne ishmi, dhe thot, si student, dhe thot, në Universitetin e Medinës, edhe kom pas ndelin që më konë edhe kryetar, dhe thot, i shqiptarve në Universitetin e Medinës, e kur patëmdarë këtu si gjem pak matri, na u mundojshmi, dhe thot, mi azbukurue, që për me i pranua të mësimit e para, dhe thot, në Universitet atje pak ma mirë, e ka dashtë Allahu dhe gjelal që regjistrohet në Universitetin e Medinës, edhe e kryin, dhe thot, kulietin, apo fakultetin e thirjes islami në Medinë, të cilën fakultet e ka kry njësoj edhe hoxha juj, Molla Fatmiri, dhe janë konë dhe thot kolegë në këtë universitet si student pak matri në krahasim me mua dhe me disa hoxhëllarët të cilët dhe thot janë këtë në Shkopë edhe në Kosovë edhe në Shqipni. Po, pasi që e kryin dhe thot fakultetin e davës, apo thirjes islami në Medinë, kthehet në Shqipni, e shef atmosferën se ka nevoj dhe thot me mësu edhe pak ma tepër disa shkenca tjera, edhe regjistrohet në Fakultetin e Informatikës në Tiran. Edhe e krynë edhe Fakultetin e Informatikës në Tiran, i cili fakultet njëtën kohë është dhe thot edhe fakultet edhe master, dhe thot magister, edhe masi dhe thot që e krynë dhe thot këtë fakultet, hinë edhe punon si profesor në Universitetin e Durësit, ku momentalisht dhe thot edhe ligjeron dhe thot në atë fakultet, po edhe në disa fakultetit tjera private të cilat dhe thot janë në Tiran edhe në Shqipni me ligjeratat e tina dhe thot lidhje me informatikën apo ma mirë me thonë në shkencën e kompjuterave apo njoftimit dunjohës dhe thot me teknologjinë e re. Ndërko dhe thot nuk pushon, por atë vullnetin dhe thot fetar e qonë hala pak ma nalt, hinë edhe e registronë magistraturën në Universitetin e Kairos, ku e krynë dhe thot usullu dinin, dhe thot bazat e fejes, në temën e magistraturës, dhe thot ka pas pak ma tepër me folën për punën e bektashizmit, qështje e cila dhe thot të na nuk njifët. Por, si që din edhe vetë, se mulla fakt mirë, ne keni pas pak musafirë që të paranjani jave,
me disa hoxhëllar tjerë do të thotë Maqedonisë, çka kemi pas rast do të thotë me uzatet me disa ulema të Mekës edhe të Riadit, të cilët do të thotë kanë ardhur për me mësuar disa fetva bashkohore, të cilat do të thotë i kemi na këtu në Maqedoni edhe në Ballkan edhe në Evropë, e në atë seminar uzatetëm do të thotë edhe me vëllahun ton Besimin edhe deshtu mu informue për një çështje të cilë kanë pas Bajram para disa ditëve do thotë Bektashit, edhe na nuk kishim nikun çfarë informate për Sultan Nevruzin. A keni ngu për Sultan Nevruzin? Ja ma sa ne i thamë për shka ki Sultan Nevruzi, ki janisi me i ka dhu disa gjona të thotë rrëdhë lidhje me Sultan Nevruzin. Edhe ai muhabet na u begenis neve shume, na patëm një kërkes do thotë prej tina, i thamë a ka mundësi që me ardhë me na vizitu në Shkup, edhe me pi një qaj, po edhe me na mësue neve dhe vlazni tjera, po të në lidhje me disa risi të cilat do thotë kanë dalë në fejën islamet, të cilat nuk kanë bëjnë do thotë me fejën islamet. Po ashtu, vlau jonë, dhe thot, ka kry edhe dosa fakultete tjera, së kur shkanë, dhe thot, Universiteti i Sheffieldit, ka kry, dhe thot, magistraturën e menaxhimit edhe biznesit në teknologjin bashkohore, ashtu që non-stop ashtë me qitape dhe me libra, po pak ma tepër, dhe thot, ka qef me i shërbije islamit, punon, dhe thot, si imam dhe drejtor i qendrës islame në Vor, apo në Tiran, inshallah, Allahu Gjelal, e shpërblen. Unë pra nuk përdu me morën ma te për kohë për informim për vlaun tonë, pasi që për ta ka mu folë, dhe thotë, plët gjona, por shkurtimisht veç deshta mi u bo me dije se qëfar njeri kemi, dhe thotë, për para neve, këtu inshallah Allahu Gjelal e shpërblen për aktivitetin e për punë të cilat, dhe thotë, i ban, edhe inshallah Allahu Gjelal në i ban nasip që me u shfridzu pe ilmit edhe për diturisë tina. Urnani pesim. Bismillah, wa salatu, wa salam, ala Rasulillah. Falëndrimet janë për Allahun Azza wa Jalla, salavatet për pejgamberin Muhammed, familjen, shokët e tij dhe gjithata që e pasojnë udhën e tij me mirësi deri në ditën e gjykimit. E falëndrojmë Allahun Azza wa Jalla dhe pas falëndrimit të Allahut Azza wa Jalla ju falëndrojmë ju që jeni mbledhur për dëgjuar prej nesh, edhe pse ne jemi prej atyre që akoma dëgjojmë prej tjerëve. Por Allahu Azza wa Jalla na bashkon së bashku siç jemi mbledhur sonte në xhennetet të amshushme pran pejgamberit Muhammed alayhi salatu vesselam. E na boft Allahu azza wa jalla që këto minuta dhe këto momente që mi ulur këtu të jenë momente me të cilat Allahu azza wa jalla na i fal gabimet e gjunahet. Amin. Do t'ju kërkoj falje nëse ka ndonjë fjalë që ndoshta nuk e kuptoni, se ndoshta ose flas shpejt ose ka ndonjë fjalë, por gjithsesi mund ta përsërisim përsëri nëse ka ndonjë gjë që nuk do ta kuptoni nga ana gjuhësore. Me të vërtetë kur kam studiu në magjistratur për Bektashint, ishin dy arsyet kryesore që më kanë bërë që ta kërkoj që të hulumtoj më shumë për ta. Arsyeja e parë ishte sepse në gjithë botën arabe përhapen fjalë vëllazërimi mes gjithë muslimanëve pa dallimet sektare po i quaj. Dhe arsyeja e dytë është se në statistikat e vitit 1937 në rrethinat e Krujës kanë ekzistuar vetëm më pak se sa 16% bektashinë. Kurse aktualisht në statistikat e viteve 90 janë mbi 80% bektashinë. Dhe gjatë udhëtimeve të mia në përgjithë Shqipërinë, ku nuk kam lënë vend pa shëtitur, kur kam pyetur dikë një burr plak i cili ishte nga Kruja, e tha, pse mos bëhen njerëzit bektashin, tha fe e qefit dhe epsheve. Diçka që ju riktheva hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot që xheneti është ndërtuar mbi bazat e punës dhe sakrificës, ndërsa xhehenemi mbi bazat e epshit, e qefit. Prandaj, këtu ka disa dallime dhe fillova thash që mos flas për kur ndrejt asnjë personi apo asnjë lloj rryme pa dituri fillova të studioj. Gjatë studimit ka ndodhur jo me cilën un jam shokuar se sa është ignoranca e muslimanëve rreth njohurive të këtyre sekteve dhe gjatë studimit gjeta një fetva
Të ish miftiu të Egjiptit të vitit 1929, Hasenein Muhammed Mahluf, Allah më shiroft, i cili kur kishte emigruar në vitin 1929, një prej dervishve të bektashinve, se ne përpara se të flasim për këto, do të më tregu dhe gradat e tyre, sa ato kanë grada, nuk janë si ne që gjithë me qen imam është secili prej nesh që na prin namaz, ose që ka pak më shumë dituni. Kur ka emigruar në Egjipt, edhe kanë pa njerëzit disa ibadete cilat nuk janë mësu se Egjipti s'ka pas sekte. Fejnë kanë pas fet pastër, që e kanë mësu që nga koha Amr ibn al-Asit, radiallahu anhu, e deri më sot Egjipti, e zona Afrikës veriore kanë qënë zonë me më pak sekte. Zona me ma shumë sekte kanë qënë zona Irakut. Qendra ku kanë lëviz, ku kanë lëvruar sektën dhe që kanë gjithë, ka qënë lindja edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë el kufru ose shirku janë lindje të botës arabe. Kune kanë pyt, ka dhënë një fetva, shumë pak gjëna kanë ditë, se s'kanë ditë se shfar janë bektashin, edhe sot me lexu librat në botën arabe nuk i njohin. Sepse qendra kryesore, botërore, kryegjeshata, botërore, bektashinve, në Shqipni e ka vendin. Pra, ne në Shqipni kena angel me i marë kryegjeshatën botënore, me organizu fejnë. Sa që presidenti Republikës Shqipëris, ditën e Sultan Nevruzi që përmëndi Hoxha Inderum, thotë, ne jemi krenar si shqiptar se kemi si fejnë bektashiane, fejnë tolerante. Por me e ditë se qëfar fejnë është bektashizmi, atëherë duhet me shpjegu disa rjeshta. Kurse Hasenein Mahluf, ka thonë, kure ka një gjuhë në atë kohë, ka thonë, këto janë prej gulateve të shijave. Gulat do të thotë ma ekstremistat e shijave. E ma ekstremistat, sepse shijat i kanë da në tre kategori, e i kanë da zejdije, imamije dhe gulat. Pra zejdit janë ma afër e ehlisunnetit. Imamit janë ato që sot qeverisin Iranin, e gulatët edhe në Iran nuk po i duan. Edhe në Iran nuk i duan prej gulatëve. Për shembull, kur themi janë disa sekte në Iran të cilët jashtë Iranit bashkëpunojnë, ndërsa brenda Iranit nuk bashkëpunojnë me ta. Pse? Sepse edhe në Iran ato i quajnë të dalë, i quajnë heretik. Fjala heretik do të thotë i dalë prej fesë islame, prej bazave të islamit. E për me tregu pak a shumë përpara se të tregojmë për bektashint, ka disa qëllime pse bektashint erdhën në Shqipëri. Pse janë ngul kryegjyshata në Shqipëri? Së pari, një prej faktorëve është faktori se Sultan Abdulhamidi i dit, më falni Sultan Mahmudi i dit, në vitin 1826, thuhet se ka vra prej jeniqerve. Jeniqert kanë qenë ato garda e Republikës ose ushtarët kryesorë që kanë qenë në pleks prej bektashive. Në disa libra thuhet 18.000, në disa thuhet 20.000, në disa deri në 30.000 ka shku numri që i ka vra. Ka myllë portat e palatit, i ka fut në borën e palatit edhe i ka gjujt me topa dhe i ka vra. Pse se ato kanë dalë jashtë feje që në atë kohë. E kanë ikë ato në atë kohë, ua ka myllë Sultan Mahmudi i dytë, ua ka myllë portat e çdo teqe që kanë pas këto dhe i ka myllë, u ka vuçelë dhe i ka prish. E këto ku kanë ikë dhe kanë ardhë dhe ka zënë malet në përvendet e Ballkanit. E ma shumë Shqipëri. E kur ka ardhë ata turku që i ka myllë përsëri, i ka thënë nuk lejohen sektet. 1924-1925, kryetari bektashive në Turqi ka qenë një me emrin Salih Njazi Dede. Dede kanë titull ato, fjallën Dede është iranjane si fjallë, e cila ka kuptim gjyshi i gjyshit, dhe më dhëmë për me lartësu. Ne kur i thëmë jo gjysh, o baba gjysh, a, për me baba i gjyshit. Pra baba gjysh në fjallë e rëndë, se fjala baba gjysh e gjysh nën kupton jo fjalën pleqni, po nën kupton, si që i thonë arabt sheikh, nën kupton fjalën për dituni, për grad. E ky ka qenë kryetar, e ka ardhë, sepse nga 1826 deri në vitin 1925
Janë mbajtë bektashit e Turqisë me parët e mbledhme në Shqipni. Pra kaq shumë kanë shtrirë rënjët në Shqipni, sa që i kanë majtë ata me pare. E ky ka qenë një faktor. Një faktor tjetër, tepër e rëndësishëm, kanë qenë agjencit perëndimore, kur them agjencit kanë për qëllim ambasadat, konsulatat, në bashkëpunim me mbretin Ahmet Zog, ku në përmjet bashkëshortës Ahmet Zogut, nanës mbretneshti i thonë ndryshe, i kanë dyhmu për me ardhë në Shqipni, sepse ato janë ma të afërt me Europën e krishterë. Janë ma të afërt me Europën e krishterë, e Europa kështu i ka qefë që muslimat me qënë ma i afërt me ta, e Allah o thotë në Kuran, thotë rubbe ma i evat du lëdhine këferu le u kanu muslimin, ndoshta qafira, pra qafirat, po duen me qënë musliman, po s'janë, e kur nuk janë musliman, duen që dhe musliman të mos t'jenë pak të musliman. Pra histori, teorie e hollë pak. Për derisa ato nuk janë musliman, duen që ne si musliman, veç musliman mos me qënë. A çdo lloj feje tjetër bëju, s'ka gajle. Mu bë budist, nuk ka gajle. Mu bë hinduist, nuk ka gajle. Mu bë çfarë do lloj feje, veç musliman mos me kanë. E kjo është e rëndësishme. Se në gjenet nuk mundesh me shku me asë një loj rrugë tjetër përvesin në përmjet islamit. Allahu është ai cili e ka zgjedh islamin. Allahu është ai cili na e ka zgjedh islamin. Ma kane Ibrahimu jehudion, wala nasranien, wala kin kane muslimen. Allahu në Kur'an, kur i është drejtut ehlu kitabit, të krishterve dhe hebrejnve, qifutve, ju është drejtu duke ju thënë Ibrahimi ka qënë musliman. E është drejtu për siri Allahu Azza wa Jalla ke Muhammedi alayhi salatu wassalam në hud në haxhin e lamtumirës i ka thënë el yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sot e kam plotsu fen për ju. E jam i kënaqur me ju nëse ju zgjidhni fen islame si fe. Pra, nuk ka fe tjetër. Inna dina inda Allahi l-Islam, feja e vetme e pranushme është Islami. Atëherë, o jena musliman, dhe këtu do të përmend fjalën e Molla Jakubit rahmetullahi alej, një vit përpara se të ndronte jetë kam lejt një natë gjithë natën Kumanov me të. Edhe kur tha, një prej gjënave që ra muhabeti, tha, jam taku me ambasadorin amerikan dhe më tha, shikoni harabatin e tetovës duhet më alën thot. Babait. Tha i thash ç'të duhet ty ka harabati babai? Se i kështë të thënë ambasadori? Thot, babaj dhe harabati babaj i tetovës, nëse janë musliman, do të vinë në hyqmin ton të muslimanve. E në nëse janë musliman, ato të largohen të vinë ati ke ju. Nëse janë musliman, të vinë ke ne. E nëse janë musliman, ta lirojnë atë vinë se është toke muslimanve. Kjo ishte sa për hyrje, e sa për me e thy pakat akullin, bektashizmi i Shqipëris është një fe të cilën e ka themeluar në infrashëri. Dhe madje, një prej babalarve, dhe po i përmënd shkurtimisht gradat e bektashizmit, i pari grad, ma i nalti, është dede, që e thash, baba gjysh. E masti, vjen gjysh, grada e dytë nga nalësia. E masti vjen baba. E babaj në ndajnë dy gradë, baba mujerret dhe gajrë mujerret. Nga arabishtja, mujerret do thot i pa martum, se ato i kanë gjasu pak të krishterve ke babalart. Thonë, ai që nuk martohet ka gradë matë nartë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur kanë shku tre veta kishpia e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ne kanë pyt bashkëshortën e pejgamberit nënën tonë, Aishën radiallahu anha. E i kanë thonë, qarë punë është bënë pejgamberi, e kanë ka fola, jo, ka të regu, ka thënë njoni, unë nuk do të martohem kur, ka thënë. E tjetri ka thonë, unë nuk do të flekur, e tjetri ka thonë, unë do të agjënoj për herë. Kur ka shku këshpia pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka thonë, Aisha, kështu, radiallahu anha, i ka thonë, kanë thonë tre veta. Pejgamberi nuk është ulë në shpi, po ka hip. E ka majtë hytbe, i ka mledhë musliman dhe ka majtë hytbe, ka thonë unë, agjënoj e ne ha.
Pra, një ditë agjenoj, të hanën agjenoj, të jetën agjenoj, ditë e tjera nuk agjenoj. Ose ma i mirë agjenim është agjenimi Davudit, një ditë po, një ditë jo, jo me agjenu për herë. Ka thonë i dyti, që do të rrit gjithnatën pa fle gjumë, me u falë gjithnatën, ka thonë unë fleje në falëm. Bile, namazi i natës, të e gjuta, si i themi namazi i kiamët lejlë, pra namazi i natës, është i pëlqyshëm dhe qëtë namaz natë kur ke pushu pak, e ke vënë kokën pak një stëkë. Dhe i treti thot, unë jam i martum, thot, fëmën rëgjë be amësun në ti, felej se minni. Kush largohet prej udhës time, nuk është prej meje. Kush largohet prej sunetit e prej udhës time, nuk është prej nesh. Këto i japin grada ati që është i pa martum. E ju e dini mas miri se priftrin të Europës që janë pa martum, se si i ka horë ladis Allahu Azza wa Jalla, për ditë po një gjem lajme, me loj loj epitetesh e termash, me cilat njëtë njëja janë edhe ata cilët smartohen. Por nuk dua që të hynë gojdhona dhe në fjalë, se për tjilë ka edhe për babalarët. E ka babat martum. E ma poshtë vjen një gradë, pra thamë bede, vjen gjysh, pastaj vjen pas ti thamë baba, pas babajt vjen dervish. Edhe dervishi është i pa martumi, është ma i nalë se sa i martumi. E mas dervishit vjen ashik dhe masane vjen muhip. Pra janë me radhë gradat. Ky ka qënë gradën e gjyshit. E ka emrin Ali, ose baba, Ali Turabi, pronari i teqës Tomorit. Tomori është një prej maleve që gjendet në kufi mes Beratit dhe Lushnjës. E Skraparit, mbledh tre qytete. Atje në majtë malit gjendet një teqe, edhe thonë se një prej nipave të Aliut radiallahu anhu që është vra në Qebela ka ardhë me kokë në nësqetull prej Qebelaj edhe e ka varë në atje në majtë malit. Nuk është për qesh, është për qa. është për qa për dy arsye. E para për mendit e ngushtat muslimanve dhe e dyta që është për qa është sepse këtë kur kam hulumtu në historinë e Shqipërisë dvjetër pelazgët se shpesh herë këto orientalistët këto analistët politik kur hynë thonë ne duhet më u këthy thotë krishterin fenet babalarve tonë e u them babalarë tonë kanë qënë musliman e nëse i shkojnë kufive para muslimanve para 700 vjetëve, para 700 vjetëve shqiptarët nuk kanë qënë krishterë, po kanë qënë fenë pagane, ku kanë besu se Zotat rrinë në përmajet e maleve. E pelazgët, ku shikthet historisë Shqipërisë, ke librat e pelazgëve, kanë besu se në majën e malit të morit rrinë Zotat. Zoti i erës dhe Zoti i shiut, si që kanë besu grekët e lashtë. Kanë besu shumë Zota. E unë du me lezu citatin që thot Ali Turabi, se bektashizmin në Shqipëri e ka themelu në infrashëri jashtë thot Ali Turabi thot fundi i fjalëve të mia e thot këtë në librin historie përgjithshme e bektashinve pra nuk janë fjalët e mia janë fjalët e Ali Turabit pronari i teqës Tomorit në librin historie përgjithshme e bektashinve në faqen botimi vitit 1929 në faqen 8 thot fundi i fjalëve të mia bektashizma jonë që s'ka asnjë thërrim e shenjë orientale, pra s'ka lidhje me islamin e orientit. Sado që nuk ka nevojë të bëj reforma në faktorën e saj, e cila është reformuar, pra nuk ka lidhje me islamin, ne kemi bërë reforma, por ka nevojë akoma për të bërë reforma. Deri sa thot, sot jemi në një krizë, deri sa të ndërtojmë një shkollë për dervishat. Pra, nuk kemi lidhje me orientin, me islamin. Pra, ne jemi një fe e krijuar enkas nga na infrashëri, themelusi i bektashinve në Shqipëri është na infrashëri. Ai që shumë prej menanxhu, do një pedagog i letërsisë këtu ke ju, besoj se do thotë që nga ignoranti, ignorantve që po na shanë na infrashëri. Na infrashëri, me prapasken, bektashjane, ka dashtë dhe ka qënë synimi i vetëm
Shkatrimi i islamit sunnit në Shqipëri dhe themelimi i bektashizmit. E ka shkruajt libra të shumë për bektashin. Lulët e verës janë për bektashin. Fletoria e bektashinve për bektashin. E shumë e shumë vepra të tia janë vjersha, si që është Qerbelaja e Merat, që flasin vesh për bektashin. Dhe ka themiluar, ka vendosur regullat e bektashinve. Cili është besimi i bektashinve? Sepse Molla Feriti përmendi datën e Nevruzit. Por edhe pse Sultan Nevruzi që pretendojnë ata që është i njëjtë me Nevruzin e me Gjusitve, se përkon me datën e ditës datës 22 mars që e kanë me Gjusitët e Iranit. Çka janë me Gjusitët? Ju gjithë e keni gjuhë ndoshta prej hoxhës. Janë adhurusit e zjarrit që kanë ekzistuar në Iran përpara. Në Persi. Ata kanë pas adhuru, kanë pas qujtë Zotin, e kanë pas ndajnë dy kategori. Zoti i dritës dhe i errësirës. E me 22 mars, kur dita zgjatët bëhet pak më gjatë se nata, kanë thonë Zoti i dritës e ka murë Zotin e natës, e ne tash festojmë se ka arë Zoti i dritës. Subhanallah. E sot, ajo që është për të ardhë keq, është sepse e kanë fut një islam sot këtë datë. Por bektashint, kjo është gjëja më e vogël festimi i ditës Nevruzit, se ato e kanë festu dhe thonë është ditëlindja Imam Aliut. Por unë po ju them se Imam Aliu kur ka hyrë në Islam, arabët nuk kanë ditë mi festu ditëlindje dhe me majtë menë shënim datën si që bajmë ne sot. Që me thonë kur e ka datëlindjen, e çdo vit musliman të janë bo një lloj si të krishterët, i bajmë menë datën dhe i festojnë, ma atë menë se kur ta festosh, ma atë menë mirë data, nuk harrohet. Arabët s'kanë ditë me majtë menë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka lindë, thonë ka lindë vitin që Allahu ka shkatru ebrehen, ai që ka ardhë me shkatru qabën, që ka ndodhë që ka shuk, Allahu Azza wa Jalla dhe ka zbrit surën fil. E disa thonë një vit para, disa thonë një vit mrapa, disa thonë atë vit ka lindë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe Imam Aliut, kur ka pranu islamin, disa thonë ka qënë 8 vjeç, disa thonë 10, disa thonë 7, disa thonë 9. Pra vitin nuk ja kanë ditë sakt Imam Aliut, jo më datën. Së dyti, nëse do t'ja dishim datën e sakt Imam Aliut radiallahu anhu, nëse do t'ja dishim datën e sakt, do t'ja dishim si mas kalendarit hijrit. Për shembull, me 7 Muharrem apo me 20 Rabiul Awwal apo me datë hijri, arabët nuk i kanë marrë me datë fiks, kanë filluar disa tash, aty kanë në Shqipëri me festuar në ditëlindjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam prill. Thonë me 20 prill, nuk e di kur e kanë caktuar si datë fikse, edhe në prill. Edhe ata që e kanë bën një gjë tillë, kanë festuar sipas hijrit. Jo me kalendarin e diellor. E për me dit, thash është ma e vogla gjë kjo festim. Për me dit, kush janë bektashit? Bektashit pikës pari janë prej asaj grupi që besojnë se Aliu radiallahu anhu ka qenë Zotë, e udhë billah. E unë, jo pa qëllime kam marrë këtë, si kam shkruj disa vjersha që i thonë ata, edhe kam sjell dhe faqen e librit, botimin për që një sakt me ju dhe me gjitha ta që duan madin makinë. Por unë e lash çantën atje, jo pa qëllime mora çantën për harrova, e kemi lënë pak largë, ka marrë disa libra, doja t'ja tregoja ju dhe librat, si që është Vila Jetnamja, që fletë për jetën a Haxhi Bektashit, apo librat fletore e Bektashinve në Infrashërit, që janë botim të vitit 1910, në Infrashëri edhe lënë në Shqipë, nuk e bënë si loja, por e bënë si landa greke, në atë kosë janë botime të hershme, sa kanë fillu gjuhë në Shqipe, me e shkrujt me shkronja latine, se para 1910, Shqipja e shkrujt me shkronja osmane, arabe, e djetarta së kohë kanë fol, e kanë malku atë njeri që ndihmon për me mësu Shqipën me, ose ndihmon me shkru Shqipën me latine se do e harrojnë Kuranin. E na im frashëri, me sami frashërin, kanë diku mas shumë ti me shkru Shqipën me shkronja latine, mu bëne latin për ndihmor. A mo e kemi arru me lezu Kuranin, sa vështire kemi nësot me mësu Kuranin, se ne zdim shkronjat, nuk i kena mësu shkronjat që fëmini. Besoj, qëfar thot? Gjysh Bektash Kolonja. Në librin e ti, flag e zemrës është drita e bektashis, botimi vitit 1923, në faqen 19, thot,
Marsi me 90 është një vjerë që e kënojnë për ditën e Sultan Nevruzit, me qënë se e përmendi Hoxha. Marsi me 90 erdi gjithë ngrohtësira, del në shesh zoti vërtet, për Aliun, rëfen fityrën e tia. O more mua i bekuar, që i e mbret mbi 12, mbret mbi 12, ne kina mbret Ramazanin, mua i ma i mirë është Ramazanin, se shtoti badet i agjenimit. Zoti madh të ka krijuar lind Aliu që është vetë Zot. Subhanallahu, audhu billah. Ta'ala Allahu ma yakulun wa yushrikun. Mbledhur me laiqet, Gilman dhe Hurit, pranë Zotit të vërtet që e lusin këtë ditë, duke falur e kënduar librat e Perëndis, Alin duke lëvduar atë të mbretën e gjithësisë. Pra Alin lëvdojmë që është mbreti i gjithësisë, ne kemi Allahu kur themi në Fatiha, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Allahu është Zoti i gjithësisë. Kërkush, e ne imamit i kanë zilibe këta shqit për këto fjalë që thonë. Djem e qupa poshëtin dhe kërcejnë e këndojnë, shqerat po blegërin, gjithë Aliun po lëvdojnë. Allahu Azza wa Jalla thotë, në Kur'an thotë, çdo gjë prej kafshëve e prej gjallësave ju sebbihu bihamdi, falendrojnë Allahun Azza wa Jalla, walakin la tafqahun tasbihahun, por ju nuk kuptoni se si ato e falendrojnë Allahun, a këto ja kanë kalu për Aliun. E thot përsëri po i njëjti autor, Gjysh Bektash Kolonja, në të njëjtën libër, flagë zemrës është drita bektashis, në faqet 45 tashmë thot një vers tjetër: unë ngrit shpejt që në mëngjes Alin sho, Alin thërres, Aliu të ngjall, Aliu të vdese, udhu billah. Çfarë feje mund jetë? Një njëri që beson se Aliu të ngjall, e Aliu të vdes. Ngjallja, kulin në salati, wa nusuki, wa mahjaje, wa me mati lillahi rabbil alemin. Allahun kuran thuaj, është kulin në salati, namazim, kurbani, jeta ime dhe vdekja ime janë prej Allahu Gjellë Gjellalu, nuk ka kush që mi sjellë mi merë. Allahu na ka kriju, ajna na e merë jetën, ajna e jep jetën, ajna na rinjallë, kreta prej ati, këto Aliut e kanë tribuar. Alin shojnë sytë e mi, kujtim Ali, shpëtim Ali, pra kujtim dhikr, me përmen dhikr zi që rinë me bërë për Aliun, hem haqjim bektash velje. Ali kible, Ali namazë. Ali sejde, Ali njaz. Ali bilbili në kafaz, Ali në shohin sytë e mi, kujtim Ali, shpëtim Ali, hem haqjib e këta zhveli. Pra Ali është kible për ta, Ali është namazi për ta, Ali është sejdeja për ta, pra sejde mja ba Aliut, Ali unë njaz. Njaz, a i gini qëfar është njazi? Fjallën njaz e kanë për namazin, po jo namazin si falim ne, Allah unë e pas pranu, insha Allah, namazin akshamit. Ato namazët pesë vaktet farze, ne do flasim pak ma vonë ke namazi, por i kanë sunete, me dashtë e falin, nuk i kanë obligime si që kemi në farzë. Kurse namazin farzë, ka ato është ki njazi që themi. E qëfarë është njazi? Njazi është me ullë për para varit, në teqe, sepse teqet e tyne nuk quhet teqe, po s'pat varë. E me ullë para varit e me meditu. Pra me u lutë. E kur e kanë këtë namaz, bashkë në Perëndin djelit, kër e kemi të nalume me u falë, se pejgamberi sa zëmë ka thonë është namazi i shejtanit, adhurusit e shejtanit lutën. Në atë kohë, e lindje të djelit, ne kina, nëse në ka hikë sabahu pa falë, isha Allah, Allah së të bërë, ne që në hikë sabahu, nëse në ka hikë, në dhëtë pejgamberi sallallahu alesën, prisni pak lindje djelit, e në masan e falje. Kurse ata bashkë në atë kohën e ndalume, falen. Ali dhe, Ali qiell, Ali ziqër, Ali ibadet, Ali dunja, Ali ahiret. E vazhdon, Ali në shojnë sytë e mi, kujtim Ali shpëtim Ali, hem haqji bektash veli. E në haqji bektash i si Aliu. Ali dhe ledzova, Ali hizër, Ali galib. Hizër me hizrin e Kur'anit, hidrin që është përmen kërë surja kef. Dhe galib që sundon gjithka, që mbretron, që triumfon dhe gjithka, është fjallë arabe, galib. Wallahu, pra e përmend në Kur'an që i sundon gjithka, kurse këto ja përmendin Aliut. Ali hazër, Ali gaib. Ali është i pranishëm dhe është i
jo i pranishëm, pra është i fshet. Ali mashrik, ali magrib, ali unë lindje, ali unë perëndim. E vazhdon me radhë. Vazhdon versha ku thot, në fund nuk po du mi lezu tjerat, se thot Ali Mehdi, Ali Saki Kauther, që është ai që ushqen ujnë, që na jep ujnë Kautherit, por po vazhdo vetëm vërshë në strofën e fundit që më sëfonohemi shumë, thot Gjysh Bektashi Mori Haber, Ali Murshidit, Ali Rehber, Haqim në ruhi mahzer, mahsher më falni, në ruhi mahsher, Haqim në ruhi mahsher, Haqim, besu se kuptoni, përdorin vjetrët, Haqim, hakim nga arabishtja, i cili sundon, e qfar? Qfar sundon? Ditën e mahsherit, ku Allahu Azza wa Jalla në Kur'an, do të nga ka të regu se do të rras Allahu Azza wa Jalla atë ditë ku gjithë shka, e ka, ja ka marrë jetën, çdo gjë e nuk ka, e thot limenil mulkul jom, s'ka kush përgjigjet, kujt i përket sot mbretëria sundimi, s'ka kush përgjigjet, se Allahu a ka marrë çdo gjë e shpirtin, e përgjigjet vetë, lillahi l-wahidil kahari, përket Allahut Azza wa Jalla, zoti i vetëm i pashok, a i cili çdo gjë e ka në nështrim, e çdo gjë e ka në sundimin e vetë. E këto, këtë ditë ja kanë caktu, Aliut radiallahu anhu, e udhu billahi ama e kulun. E thot, njëtën vjerë që ka përsërit, por me një version tjetër në faqen 95, i njëti autor. I njëti autor i ka përsërit këto gjëra dhe pësa Allahu Azza wa Jalla e ka largu, e ka ndalu, e ka thonë kush i bën shok Allahut Azza wa Jalla, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. O ja gëfiru ma du në dhali këli me jesha. Nëse janë musliman, leta dinë se Allahu Azza wa Jalla, edhe nëse ti e thua shahadetin, por i ke bërë shoka Allahut, ke thonë se ka diçka tjetër zot veç Allahut, je i barabart me Ebu Gjehlin, Ebu Lehebin, e Firaunin, e Hamanin. Pse? Se Allahu Azza wa Jalla thot, Allahu nuk e falat njëri që i bërë shok zotit. Shpesh herë shumë prej muslimanve tolerojnë në disa gjana që s'është për të toleru. Disa gjana që nuk është me toleru. Tolerim në akide, në besim, në iman, me besu vesh një zot duhet, ndryshe nuk shkon gjennet. Edhe sikur mu falë, gjujnët me të thy, e koka me të bë bali, gjak me dalë prej seshdeve, nuk shkon gjennet se ke besu diçka tjetër vesh Allahut Azza wa Jalla. Ua ja këfiru ma du në dhali këri me isha, e nëse mas kësaj, nëse nuk i ke bërë shok zotit, sa do gjuna e me pas, Allahu na i fshin, inshallah, Allahu na i falë në gjithë, inshallah, e na bashkon gjennetin e anë shushën. Prej besimeve të bektashinve që i kam gjithë në librat e bektashizmit, besojnë se Isai Ali Salatu e Selam është kryqzu, në kundështim atë që ka thonë Allahu në Kuran, thonë është kryqzu në kryq. E Allahu në Kuran thotë, wa ma salebu, wa ma katelu, wa ma salebu, wa lakin shubbi helehum, thotë asë nuk e kanë bra, asë nuk e kanë kryqzu, por u është përngjasu atyne. Kurse këto çfarë thon? Unë vetëm për fjalët e ty ne kam marr për të ditë, thot Ali Baba, pra ai që tham pak më sipër, Ali Turabi, pronari i teqës Tomorrit, në librin Historie e përgjithshme në faqen 12, botimi i vitit 1929. Thot disa nga njerëzit than se Krishti u vra, por u ngjall. Prap e disa thoshin se në vend të Krishtit u var Juda tradhtori i tij. Nëse Krishti nuk duket se u ngrit në qiell me anën e Perëndis, por ndaj bektashin janë vet dora mushkri e Krishtit. Ai profet u mbërthye në kryq. Me të vërtet, trupi ti a vdiq e nuk u ngrit ma nga varri nëse. Po, për shqiptoj si që ka shkruajt vetë, sepse ka përdor dialektin e vjetër të jugut, nonse shpirti i ti, ideali i ti, ka fut në klapa, shpirti i ti, ideali i ti, unë gjallë për sëri e urritë unë altua në front Perëndis. Talë Allahu ama e kulun, i madhnishëm është Allahu që ka thonë, që ka trillojnë, që ka shpifin, a këto, në këto fjalë që po thonë, janë ma keq se ato që ka përshkruar Allahu në Kur'an për hebrejtë të krishterët.
juharrifuna el kelime amme wadihi, e ndryshojnë fjallën të uratin, e zeburin, e njëllin nga e vërteta. Këto këshu po e ndryshojnë, po e trillojnë Kur'anin. Po thonë që është krizu, e trupi ka vdek me të vërtet, kurse në Kur'an e kemi këtë ndryshe. E pejgamberi në ka njëftu se do të rikthehet Isa alayhissalatu wassalam, e do të zbresen minaret në bardhë në Sham, e flokët e ti do tjenë dy roba cilat i kullojnë, i pikojnë me ujë, pra të lagë me ujë. E thot një tjetër djetar, po i këtyne, i Bektashinve, Ali Prishta quhet, në librin Bektashin të Shqipëris, botimi vitit 1921, këto libra i kam gjetë në bibliotekën në arkivat, bibliotekën në arshivat e Shqipëris, nuk gjendën në shqitje. I kam fotokopiuar dhe i kam marrë, ose i kam shkruar me dorë. Në faqen numër 9, thot Krishti i Kurorës Virgjore, biri i Perëndis, ra në thojt e tradhtisë së Judës. Shiko biri i Perëndis, subhanallah, Allah në Kur'an qëfar thot? Thot, lekad kefer e lëdhime kalu, inë Allah e thalithu thëllath. Kanë mohu, janë që afira ata që thonë që i Zotë është tre. Janë qafira ata që thonë që ka tre zotra. Për të kërishterët. Kurse këto, ma dhe dhe nëjnë flashëri e ka përmënd që e ka thonë që Isai, sepse besojnë do të flasin pak ma vonë, se besojnë në se s'ka vëbot tjetër, s'ka rinjallje, por besojnë se shpirti shkonë dhe vjen kenipi, do të flasin pak ma vonë. Këto besojnë se janë tre zotë, trinitet, si të krishterët, që ka qënë biri zotë, e udhu bila, biri Perëndis, Allahu Azza wa Jalla, nuk ka fëmi, kul huwa Allahu ehad, Allahu samed, lem jelidu, lem juled, nuk ka njëri këtu në gjami që nuk e din këtë sure, e nuk ka njëri në gjami, në gjithë botën islam, edhe pëse nuk e din arabishtën, që nuk e din kuptimin kësaj surje, kurse këto nuk e kanë kuptu akoma. E këtu, del një pik tjetër, e imanit Bektashive. Kush triniteti? Dash me u njoft kush janë Bektashin, që kur prezentohen ato kanë një selam tjetër, nuk e kanë si ne. Po si e kanë selamin e triniteti që është e fshehtë, që vetëm ata e din. Ata çfarë bëjnë? I bëjnë gishtat në këtë mënyrë dhe e vendosin dorën këto afër zemrës, sipër zemrës. Edhe nuk thonë selamu aleikum, si shtemi ne, kur ta komi, po thonë merhaba. Çfarë nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton trinitetin. E pse e vjen zemër? Se thonë triniteti është pjesë e zemrës dhe e besimit tonë. Si që kanë trinitetin të krishterët, e kanë dhe këto trinitetin bektashizm. Çfarë thonë? Atë ose baba Ali Turabi, i tejës të morit në historikë për gjithshme të bektashinve, në faqën 13-14 thotë, që të mos gabohemi, atë kritikohemi, ja të kemi argumentet e pavdekshmit, të ati trupin virgjin që vepronte në të falmet mistike. Zoti madh e i vërtet Muhammed Aliu janë të mi emruar ilqer, i qler më falni, janë të mi emruar i qler, turqisht, që do me thënë, përse i vete komenton, trini e shendë, trinitet e shenjtë. Pra janë, unë i ka marrë nga librat e vetë krerëve të bektashinve në Shqipni. Njerëzit e fesë tyne. Nuk i ka marrë nga njerëzit e thjeshtë, me shkrujt një analist, a i mundet me darë sot një analist e me shkrujt kundra islamit, e me thonë se musliman të bëjnë kështu, e bëjnë ashtu e vrasin e terrorist e gjona, ama e së është musliman. Me thonë një hoqë, këto fjalë, atëherë du të mi marë parasysh, se kjo hoqë për që ka, e thë ka musliman që kanë terrorist. Si për thukë shtu? Amo kur thutë, një shka, i krishterë me dalë me thonë kështu, priti thutë se ti nuk je hoqë, priti shfolë për fentate, për fentë tonë fletë hoqëa. E këto hoqëa lartë e bektashinve kështu kanë thonë. E thotë ma vonë, thotë Muhamedi Aliu, Khadija Fatimia Kamber Aliu të mishëruar beshler, do me thonë 5 trupat e pa për lymë. E vazhdojnë me radhë.
Megjithatë, Trinitetin e kam hasë në disa libra të tjerë. E kam hasë ke libri i një orientalisti, do ta përmend pak më vonë. John Kingsley Birge, e kam librin në anglisht, e kam fotokopiuar, libri botuar në vitin 1927, mos gabohem. Ka shëtitur më shumë se sa 17 vjet në gjithë teqet e Ballkanit. Me fondet financuara nga Anglia. Dhe e ka përmend Trinitetin, do t'i përmendi më vonë edhe disa fjalë tjera që ka përmend ai. Por e kam gjetë edhe tek libri i Ismet Zeki e Yuboglu, në librin e tij Bytyn Jonlerie Bektashilik, pra ose të gjitha aspektet e bektashizmit, libri botuar në vitin 1993 në faqen 155 sot. Të gjithë ceremonitë dhe organizimet si dhe veprimtarit e tarikatit ecin dhe zhvillon si pas aktualitetit të përgjithshëm që ruajnë këto besime. Në krye të këtyre besimeve vjen Triniteti, Allah, Muhammed, Ali. Pra kanë një tre zotra. Pra, që të tre janë në një. Pra sepse ato besojnë në uhdetul wujud, do të flasim pak ma vonë, panteizm quhet, do të flasim pak ma vonë që është panteizmi. Inshallah koha na premton. Edhe thot pra që ky Trinitet përbën një parim të pandryshushëm që në pikpamje të besimit formon thelbin e institucionit të quajtur bektashizëm. Në Trinitet e kam lexuar dhe në librat e tjerë, disa thonë Triniteti është i shenjtë Allah, Muhammed, Ali. Siç thonë krishterët, i ati, i biri, shpirti, shenjt. Mirë po, disa thonë ndryshe, e disa thonë Triniteti Allah, Hasan, Ali, Hasan, Hussein. Tek bektashin të kam lexuar. Disa tjerë thonë Muhammed, Ali, Fatime. Pra, e kanë Trinitetin të ndryshëm. Një prej besimeve të tjera të bektashizme është panteizmi. Thash pak ma sipër. E që është panteizmi? Panteizmi është, në arabisht quhet uhdetul wujud. Ato që njohin arabishtën, do të thot, besojnë se Zoti futët në trupin e njerëzve. E në Allahu jeton në trup njeriut. A u dhe billa ma e kulun. A logika njerëzore njerë është jashtë zoologjike. Sigur hiq mos me qënë besimtar mos me lexu Kur'anin, e mos me lexu hadithet e pejgamberit, logjika njerëzore nuk e beson që kryusi gjithësisë e i qive dhe i tokës rrimre nga trupit njeriut, rrimre këtit varf, për këtimi skini. Le që Allah azza wa jalla e ka qartësu në Kur'an. Një prej njerëzve bektashinve, Mojkom Zeqo, kur ka komentu librin e Naim Frashrit, që libri i cili quhet Syri i tretë i Naim Frashrit dhe bektashizmi, në faqen 319 thot se Imam Aliu ka thënë kush më shikon mu ka pa Allahun. Audhu billah. Kurse Naim Frashri në librin vet Naimi, në librin fletore e bektashinve, libri botuar në vitin 1910 në faqen 5 thot të gjithë janë të njeriu. Edhe Zoti i vërtet. Pra Naimi vet, ai Naimi i madh joni, një kështu ka thënë. Kurse gjysh bektash kolonja te kopshti i shpirtit, ai që e përmendëm pak më sipër, ai që i ka folë që Aliu është Zot, ke libri i kopshti i shpirtit në faqen 7, ka recituar një vers. Edhe ka folë në vjersh për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam kur ka shkuar në Isra e Mi'raj. Edhe thot, atë vjersh unë du me recitu nga fillimi që të kuptohet kuptimi i saj. Vajti profeti në qiell, të piqej me Perëndin, gjithë yjet hanë e diell, atëherë u përsëritën. Muhamedin e nderuan duke dhënë shumë dritë, edhe shumë u gëzuan natën ja bën ditë. Në sallon të gjithësisë, kur ka zbritur Muhamedi, gjithë miqtë e Perëndis, profitët atje i gjeti. Deri këtu nuk kemi shumë keq. Dhe një pak e umejtua, duke falur Perëndin, i ka dalë një dragua shëmbëllente me Alin. Muhamedi u frigua,
nuk e mblidhte dot fuqin, luanit ju afrua, i zu dorën e piqin. Pra, i mori dorën, këti luanit, këti dragojt, edhe ja kaput. I rëfejti në fityr, të bukur si perëndia, dhe i ka marrë në hyr, me atë dorën e tia. Kure pytën pejgamber, perëndia qysh ka qenë, vështronte Ali Hajdar, dhe nuk nxirrte zënë. Pra, kure kanë pytë pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam, kështu thotë ky. Kure kanë pytë pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam, si ka qenë zoti, ka pa Aliun, radiallahu anhu, nuk ka qitë fjalë hiqë. Kështu thotë ky. Pra, ka qenë Aliu, zoti që kanë pa atje, në kësitë dhe të lëmuntaha, kur ka shku në atë një strazet mirajit. Edhe pse, Aisha, radiallahu anha, thotë, menzame enne Muhammeden sallallahu alaihi wasallam ra rabbe fe kad kedhebe ala Muhammed. Kush ka pretendon se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka pa zotin e vet, ka mashtru Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Nuk e ka pa. E Musaj alaihi salatu wasallam, ne me syt e kësaj dynjaje nuk mundna me pa Allahun xhellal xhelalu. Musaj kur i ka dal Allahut me ato burrat e zgjedhur benu Israilve dhe i ka thon o Allah, duna me të pa. E çfarë? Allahu na e ka përshkruar Kur'an. Që kur Allahu Azza wa Jalla i ka thënë shiko malin, falemma tajalla. Kur Allahu malit i shfaq pak, është shkri mali. E Musa si ka rat fikët. Malit jo njeriu. Me ia shfaq. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e kanë pyet ka thënë dritë. E ku ta shifsha? Çfarë shifsha? Sytë kësaj dynjaje për Allahun e bëf që ta shohim Allahun xhennet. Se besimtarët e vërtetë e shohin xhennet. E kënaqësia më e madhe është kur ta shohin xhennet Allahun, mos ta humb këtë rast. E Allahun e bëf që timi për atyre që e shohim Allahun xhennet, inshallah na e bën Allahu azza xhella që ta shohim me të kënaqemi. E vazhdon vjesha e tij. Thot sa ligje që i dorëzoi. Se ka një sekret tjetër kjo vjesh. Sa ligje që i dorëzoi, ajo këshillë perëndis, por njërën se zbuloj. Pra Muhammedi sallallahu alaihi wasallam këtë këshill nuk e ka zbulu, nuk e ka tregu se ka pa Aliun atje, se Aliu është Zot. Se ish e fshet e Bektashis, se e kalon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka fshet. E subhanallahu, Allahu azza jalla ka urdhnu pejgamberin belig për çoje revelatën që Allahu azza jalla ta ka quë ditën e haqit marë në Arafat, Allah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, helbelagt, u ka thonë 100.000 haqilarve sa kanë qenë aty, e thutë 120.000, u ka thonë, a kanë përquke ju fejnë Allahut, kanë thonë, po, e ku kanë thonë, po, ka thonë, Allahum e shhed, nuk ka majtë pejgamberi asë gjëtë fshet, sallallahu alaihi wasallam, që ka ditë, gjëtë gjëtë e ka thonë, se nuk i lejohët, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e majtë fsheta që Allahu ta ketë urdhnu. Kurse për këto po, e ka fshe, e nuk e ka përqurë revelatën siç duhet. E në faqen 67 thot, një vjesh po i njëti person, thot nga Zoti s'kemi të ndarë. Kemi fityrën e tia, a i farë në dhe arë, a i dillin e shkëndia. Subhanallah, nga Zoti s'kemi të ndarimi bashkë me Zotin. E Ibn Arabi, jo Ibn El Arabi, Ibn Arabi, ha? Ka qenë për atyre që ka besu kjo vihë dhe të lëgjut, e djetarë të sokoj kanë folë në botën arabe, se Allah azza wa jalla nuk është, Allah azza wa jalla ka, si që ne ka të rëgun Kur'an, thok al arsh, e nuk futët në trupin e njeriut. Allah në rrujt, Allah ma e kulun. E në një vjersh tjetër thot për sëri, një tjetër njeri, Ali Prishta, në Bektashin të Shqipëris, në faqen 23 thot, më çdo anë unë vështrova, fityrën e Zotit për të parë, kur jashtë trupit e kërkova, Zotin shpirt që në ka pranë. Vetëhëm këtu, kështu kur e dita, tjetër unë e tjetër Zoti, si dhe disave mu shfaq drita, në shpirtin tim është Zoti. Audhu billah. Pra, nuk ka nevoj për komente. Një prej besimeve të bektashinve tjetër, është, si që thash pak masi për sa të besojnë, se s'ka gjenet, s'ka gjenem. Po çfarë ka? Ato thonë tenasuhul arwah. Është një besim që është ke hinduistët. Atje në Indi është një sekt fetar, nuk është sekt fe qellore. Hinduistët e kanë që besojnë se shpirti kur vdes një njeri
nga baba shkon ke biri ose ke nipi. E kështu e kanë marrë dhe bektashin. E çfarë thot? Naim Frashëri, ke fletore e bektashizmit thot, bektashin besojnë se njëriu nuk vdes. Por vetëm ndërrohet e ndryshohet. Pra nuk vdes. Allahu Azza wa Jalla ka në Kur'an na ka thonë, kur vdes një njeri cili ka bë gjunahë, thot Allah më kthe, vetëm pendohem, e të besoj, e të bëj punë mira, s'ka më. S'ka më kthim brapa. Dhe sa ky thot, bektashin të besojnë se njeri nuk vdes, por vetëm ndërrohen, e ndryshohet, dhe te kibiri fshihet i ati. Ai që bën mirë, del mirë, e ai që bën keq, gjen keq. E në këtë temë, kërë ja kam të tregu molla Jakubit, rahmetullahi alej, thot kam shku thot në Gjakove dhe kam shku thot ke berberi më uqeth, e thot më thot hoq, thot, atë vez di shka thot, haj thash, thot se në kohë, thot ma parë në vitet 1930, ka pas ma shumë bakti, e thot ka ma pak, e thot në atë kohë ka pas ma pak njerëz dhe ka sot ma shumë njerëz. E dhe sot njerëzit janë bë modernista, bën ma pak fmi, e ne janë marrë me industri, e me trekti, e ne nuk kanë interes më marrë me bakti. Jo, më thot, bab, shehi, thot, më ka thonë i fjalë tjetër, po, thot, sepse shpirtat aty në njerëzve, thot, janë këthy në shpirtat kafshës se ka qënë njerëz të këqi. E qëfar i ka thonë Hoxha Rahmetullahi Alej? I ka thonë, aaj, i ka thonë, aaj, bab, shehi, i ashpër që ka qënë, po, e pra ne është bëj qenë, aaj, se ka qënë i keq. Pra ne është bërë qenë, është të qenaj, se është bëjë kika që një keqë. Pra është për qa faktikisht se ku ka nëra këto njërës, sa poshtë janë ullë. E Allahu Azza wa Jalla ndryshe ka thonë. E Nevruz Gjëshehu në librën të Morjada, baba Aliu i Bektashive në faqe 125 thot, Bektashint plot më arsye thonë se Balemi, Balem Sultani është një prej ikonave të Bektashive, se kanë ikona ato që i besojnë idhuj, zotra. Thot, Balemi përfaqëson shpirtin i Imam Husenit dhe Shah Kalendri shpirtin e Zenë Lapidin. Kurse Naim Frashëri pak më sipër, thot që Imam Huseni ka pas shpirtin e Isës alayhi salatu wassalam. Subhanallah, ku kanë shku këtë njerëz. Gjysh Bektash Kolonja në librin Flagë kopshti i shpirtit, flagë kopshti i shpirtit, flagë bektashizmit, në faqen 27 thot, kokën shpirtin e dorzova, u putha dorën e gjuhën, pra ka kuptim, një këshill soj të gjova, unë ti e ti unë. Pra që ne këthemi, vim prapë. Se ato s'besojnë zjarë, se me besun zjarë nuk i bën shirkë zotit. Me besun zjarë gjenemit, nuk e kundërshtojnë urdhrin e Allahut Azza wa Jalla. Ndërsa, po njëjtë autor në faqen 6, thot, këta ishin më parë, këta janë dhe të dytë, këta kanë hedhur farë, pa qënë hëna me ytë. Këta e kanë folejtë, mutë në gjithë të Perëndis, mutë në gjithë të Perëndis, një e unë një ngrenë kontrolën e gjithësisë. Pra këto e kanë kontrolën e gjithësisë. Këto kokat e dervishve të cilët rekthehen Zotin arrujt, inshallah. Do të ndalemi, me qënëse dhe koha, ka dhe një 20 minuta, 15 minuta, inshallah, koha do të ndalemi shkurtimisht disa adhurimet bektashinve. Spari ato adhurin varët. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e thash, e Allahu Azza wa Jalla na ka ndalu rrëpësisht adhurimin e diçka e tjetër, veç se Allahu Azza wa Jalla, e besoj se nuk ka nevoj me folën këtë gjama. Këto e kanë lidhë fenë me nacionalizmin. E feja islame, këtu du me e ndalë pak. Feja islame, disa në Shqipni, analist, në basë edhe këtu, ke ju disa shkolluar, mune me thënë edhe shkolluar, po dhënë se ne duhet me pas islam shqiptar, jo islam arab. A thu, islami pas ka Shqipni dhe arabizm. Islami është një. Islami ka një burim, ka një të dërguar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që ka ardhë ke Muhammedin sallallahu alaihi wasallam një Kur'an, e ka ardhë një hadith, edhe me këtë Kur'an e me këtë hadith djetarë të umetit në kanë dërtu regullat islami që ne falem, je lutemi, i krymi badetet. Ska, ma për Shqipnin, as për Amerikën, as për ishujt Fiji, nuk ka islam të dytë, ka vetëm një islam. E kanë lidhë me nacionalizmin, e me teorit e nacionalizve këto duan me imshuar e me ecë.
Së treti, e krahasojnë Haxhi Bektashin me çdo gjë që është krahasuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Në çdo gjë. Madje ke libri Vilajetname që flet për historinë e jetës Haxhi Bektashit. E mien keq se një prej studentëve të juaj të Maqedonisë që ka mësuar në Turqi ka shkruar, ka mbrojtë temën e magjistraturës me Tini Zeti. Allahu inshallah udhëzon për Bektashin dhe i ka lëvdu. Ndoshta nuk e ka pas me qëllim, Allahu e udhëzofte dhe e ktheft inshallah të mirë, e boft për dietarëve të mirë, inshallah e udhëzon nga e drejta. Në Vilajetname po ta kishte lexu, thotë që Haxhi Bektashi i ka mësuar drejt për drejtë kemi pejgamberi Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Se si ka marrë mësimë drejt për drejtë nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ne kur dhena kena shku, kena kry fakultetin, shkollë, kena mësuar prej mësuesve, e mësues prej mësuesve tyne, e kështu ka shku ke pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, drejt për drejtë, unë ëndër nuk kam pa kur, as nuk ashtu me mësuar mësime prej pejgamberit, se Islami nuk ndërtohet mbi ëndra. Në Islam nuk ndërtohet mbi ëndra, nëse ke pa ëndër se un po falem shpitime drejt me çapën, jo, duhet me shku në xhami, më fal. Islami nuk ndërtohet me ëndra. Islam ka Kur'an, ka Sunet, e nuk ka ëndra. Ka disa shëmbulltyra të tjera që kanë bërë. Në Vilajetname thot një hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur ka bërë hijamën, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thënë njërit prej shokëve të vet, ka thënë shko hudhe. E hadithi është ke Buhari, e ka pi, i ka thënë pejgamberi ku e çove? Ka thënë e kam hudhë me një vend që se i ka thënë pejgamberi hudhe, mos e çove kush? Sa është i tristushëm. Thotë e kam hudhë me një vend që se shef kush. Ku? Thotë e kam pi. Subhanallahu sharaf thot. Ta bëf çrim. E thot me të vërtet nuk më shmus stomaku kurr. Kush të thosh çfarë thon? Ke shtëpia që i ka shërbi Haxhi Bektashit një goc. Thot kur i ka shtimë me abdesi ka dal gjak për hunësh. Thot e në kjo thot e ka pi ujin e abdesit ti me gjithë gjak. Thot e në kalin thot 3 fëmijë thot pa prej këtyn e dy i kanë rruh thot e në këto janë bëu 2 dietar të 18 bektashizmit. Që shkencërisht e në fetarisht kjo bie poshtë. Bie shkencërisht se fëmijët nuk lindin nga stomaku, se ashtu kishim dalë, e ne burrat kishim gjerë shtazan nga stomaku, po lindin nga mitra, e burrat s'kan mitër, por edhe fetarisht, kjo nuk shkon. E kanë shumë e shumë krasimet të tjera. Lutja që i drejtojnë Aliut, unë kam një libër të posashme me librat e tyne, ku bëjnë lutje duat e tyne. E librat e tyne, quhet libri quhet Udha Bektashiane, në faqen numër 7 e fillojnë lutjet e para, është libër që është botu nga kryegjyshata bektashiane, e fillojnë çdo libër, pra çdo lutje e thon bismillah Allah Allah. Pa e dini çfarë është bismillah? Nuk thon bismillah, por bismillah. Dhe shah nuk e komentoj unë çfarë shahu. Por na e komenton një dietar i bektashizve, që ka vdek para pak vitesh, Baba Selim Kaliçani, ka qenë pronari i teqës fushkrujes e të krujes. Në librin testamenti Bektashian, në faqen numër 25, thot, i pari është Imam Aliu, i cili quhet ndryshe Shah i Merdan. Pra, ai bismi Shah, kur thonë me emrin e Aliut, Zot na ruaj. Thonë, në kundërshtim me ehli sunnetin, thonë që imameti i takon Aliut radiallahu anhu. Madje kanë hadithe, 110 hadithe, unë e kam në atë libri 110 haditheve që kënojnë këto, ke libri i Mevlutit i Mamaliut, ditën e Sultan Nevruzit që e kanë gjuhë dhe hoxha, e kam janë 110 hadithe të rreme e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, men kende be aleje mu të ammiden, fele të bëhua ma kade umin e narë. Kush gënjen, le ta bëj karrikën e vetë prej zjarri gjenemi që është në dynja, kush gënjen dhe i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allah në rujt me, si do mos që flasim, me pas kujdes, me pa hadithin, me e pa, a ka thënë, as ka thënë, e nuk du mu zgjatë që a kanë thënë më në hadithe, se me thënë që në hadithe janë hadithe të shumëta. Bektashit dhe sahabët, Bektashit i malkojnë sahabët që gjithë, Gjysh Bektash Kolonia, në faqen 9, librin e tine e përmendëm librin më, Kopshti i Shpirtit, thot kjo është rrugë e mirësis, të mirët ju urojmë, veç tufën e jezidis, pra gjithë e hlisunetit dhe gjemati i qunë tufë e jezidis, ja? I malkojmë e i largojmë. Kurse ke lindja të madhit Ali, pra ceremonia e ditlindjes Aliut dhe Imam Husenit në faqen 4, thot ai që i kundështon Aliun për trashëgiminë e khilafetit kudo që të jetë vrajeni. Pra e kanë janë më të ngjashmit me Nusejrit e Esedit Siris. Se ata e kanë për sunet me vranjë e li sunet. Pra edhe Bektashin dhe Shqipëris, vetë se s'kan pushtet sot, se me pas pushtet e kanë për hak, e kanë me fe, me na vrane. Ka që na duen në muslimanve? Kudo që në liber, faqa 4, thot. Dhe thot ma poshtë,
Torturat e Ebu Sufjanit kanë qenë më të liga se të Ebu Elehebit dhe të Ebu Gjehlit ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra subhanallahu dhu billah, Ebu Sufjani e ka pranu islamin, e kur ka thonë i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nekës ka thonë kush i ke shpia Ebu Sufjanit, është i sigurt nuk do ta prek me dorë. Qëndrimi i tyre ndaj familjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata nuk besojnë më ke familja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam siç besojnë ehli sunetit dhe xhamati. Ata besojnë se familja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është vetëm Fatimia e Aliu e fëmijët e tyre, siç besojnë dhe shiat e tjerë, ndërsa ehli sunetit dhe xhamati besojnë që edhe gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e besojnë që prej familjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë edhe ata të cilët më saktë ata të cilët e kanë haram sadakan. E kush janë familja Aliut, e familja Gjaferit, e janë familja e Ukejlit, e familja Abbasit, e Benu El Harith ibn Abdul Muttalib, e me dhe e gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, janë ma gjënë, kurse këto e kanë ngushtu Zotin Arrujt, inshallah, për tyne. Një prej qeshtive dhe akideve të bektashinve është ndërmjetësimi, El Vesile në arabisht. Këto ndërmjetësin varët. Një prej vjeshave shkurt duhet me lexu, hyra në mejdan, gjeta një luan, si Shah i Merdan, pra si Aliu, kërkova derman me këta ajet, ilel mjë vëdet, shpirti më thërret, ja Ali me det. Pra i kërkojnë Aliu, nuk i kërkojnë Allahot a zëvëgjelle. Ja e batu rab, qërri në mihrab, gjina e sevap, ti i bën hesap. Gjina e sevap, ti i bën hesap. Pra gjina e sevapët, Aliu i bën hesap. Po morë dyrber haqimi mahsher, pra haqim i ditës mahsherit e përmëndëm në të. Një prej besimeve të bektashime janë cilësit dhe emrat e Allahut Azza wa Jalla. John Kingsley Birch, e kam librin në anglisht dhe e kam dhe në turqisht e kam plej pasajt për këthim, por originali versioni i anglishtës, thot, në këtë tradit, tek bektashizme është mishëruar baza për dy nga parimet themelore të cilët janë tek shijat në përgjithsi. El Vela o El Berra. El Vela dashuria për gjithë ata që shprejnë besnikrin ndaj Aliut, dhe El Berra urrejtja dhe lufta ndaj gjithë atyre që nuk e bëjnë këtë gjë. Në faqin 140. Kurse më poshtë, përmend në faqin 141, thot bektashit kanë një libër që quajnë Hutbetul Bejan. Hutbe, bejan, qartësinë arabishta për këtë fjalë për fjalë. Thot ku tregohet baza e bektashizmit. Unë do t'i lexoj disa prej tyre. Unë jam ai që kam qelsat e panjohurës, thot Aliu radiallahu anhu, këto e në gjithë hutbet zërbë janë, në gjithë fjalet e Aliut. Unë jam ai që kam qelsat e të panjohurës të fshetës, nuk i di ata pas Muhammedit as një përveshmeje, dhe unë jam ai që di çdo gjë, di gajbin. Nuk du me komentu më ma shumë. Unë jam Dhulkarneni i përmendur në librat e mapashëm. Unë jam argumenti i Allahut në vullën e Sulejmanit birit Davudit alayhimus salam. Unë jam prova për gjithë pejgamberët. Unë jam ai i cili gjykoj njerëzit ditë, do t'i gjykoj njerëzit ditën e Kiametit. Unë jam ai i cili jam Lauhul Mahfuz. Subhanallah. Unë jam zemra e Allahut. Unë jam xheneti i Allahut. Unë jam ai për cilin pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thonë, jam udha e vërtetë. Udha e vërtet është udha jote dhe qëndrimi i drejtë është qëndrimi yt. Unë jam ai i cili posedoj njohuritë e librit, çfarë ka qenë dhe çfarë do të jetë. Subhanallah, a në pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çfarë do të jetë? Elmul gaybe di vesh Allahu azza jalla, kur bëhet kiameti, kur e kanë pyetur pejgamberin për gjëra të caktuara, ka thënë Allahu e din. Unë jam Nuhu i parë dhe jam ania e Nuhut. Unë jam ai që lëshoj vetëtimën dhe bubullimën. Unë jam ai që i mbush lumejt me ujë. Unë jam ai që i mbaj qiet. Subhanallah. Unë jam shoku i Jubit sprova dhe ai që e shëroi atë. Unë jam shoku i Junusit që e shpëtova atë. Unë jam drita që u dha Musait dhe që ishte udhëzuese për të. Unë jam i mbrojtur nga gabimet prej Allahut. Unë jam revelata e Allahut madhëruar. Unë flas të gjithë gjuhët e botës. Unë jam posedues i diturisë Allahut. Unë jam dëshmia e Allahut ndaj çdo gjëje që kanë qenë në tokë. Dhe thot në fund, thot këto janë 25 fjalët e Aliut. Janë të mjaftueshme për të treguar pretendimet e përgjithshme të bëra nga Aliu në gjithë librin. Pjesa e mbetur prej 45 të tjerave përshkruajnë
Duke pohuar se Aliu ka në duart e tij çelësa të xhenetit dhe xhenemit dhe se ai është kuptimi i shkronjave Kef He Ye Ayn Sad, shkronja të cilat fillon surja Maryam. Dhe se ai është çabi e vërtetë, ai është Muhammed Mustafa Ali El Murtada dhe se është posedusi i 99 emrave të Allahut subhanahu wa taala, Allahu taala Allahu ma yushrikun. Bektashi dhe profecia. Beson se ka tjetër Zot, ka se tjetër profet ka mas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Haxhi Bektash, Gjish Bektash Kolonia në faqen 52 thot: Haxhi Bektash Veliu është piri i Perëndis, erdh nga Muhammed Aliu i dërguar i Perëndis, pra është pejgamber. E thon këtë gjë edhe në disa libra të tjerë, të cilën e përmendin. Po për arsye të kohës do të përmend edhe disa ibadete që i kanë. Namazi tham, kanë dy namaze, lindjen Perëndim, namazet tona nuk i falin fare. Zekatin e kanë humus. Dhe një prej shkaqeve të bektashizmit se e kanë si shiat, marrë 1.5, jo si që kemi ne 2.5% ose si e kemi 1.20. Pra marrë 20% nga 100 ato. Marrën shumë. Agjenimin, ato nuk e kanë farz Ramazanin. Madje, baba Fejs Burqiza ju a ka prish gjematit dhe vet agjenimin. E ju ka thonë, ato agjenim 10 ditë të matemit, agjenimi matemit është nësë me pi uj, si shenjë e atyne që nuk kanë pi uj në qerbela. Do të mi falni, e zanën mund të thirë një 5 minuta, sa ti vetëm shkurtimisht, ose të vazhdojnë, si ta keni, vazhdojnë? 5 minuta, atyre, Allah është problem, ma bënë Allah. Haxhi nuk e kanë me bënë qabe, por e bënë në për këto teqet e veta, edhe shkojnë me 23 gusht, shkojnë në malë të morit, në i tjetër, shkojnë në i vend tjetër, pra nuk kanë haxhin qabe. Kurbanin i bënë për kevarët, ku shkojnë ati në malë të morit, hanë e pinë, edhe e shtrënë me alkohol, se e lejojnë alkoholin. Unë e kam përmend pak ma poshtë, por e lejojnë alkoholin. E ai miftiu e Egjiptit, kur ka thonë se janë rrymë që kanë dalë për Islamit, vetëm lejimin e alkoholit ka marrë parasysh. Pse? Ka thonë se kush lejon një gjë që e ka leju, që e ka ndalu Allahun Kur'an. Dhe e bën haram diçka që e ka leju Allahun Kur'an, thotë është qafir. Pse ka mohu, thotë në ato që i ka zbrit Muhammedit. Ka mohu në Kur'an, pra mjafton të ajo. Lejimi i alkoolit, thash, gratë dhe bektashizmi, ato i lejojnë gratë pasha mia, i lejojnë të rinë bashkë, në qënë se edhe ka shumë të regjime për këto, por nuk du që të flasë, edhe këto janë shkaku i largimit të grave dhe i dalis grave lakuriqe. Nana ime ka qënë derin 67, ka qënë me shamije, me perqe, a i thoni ju perqe, a një kapë, si i thoni. Ha? Ka qënë derin 67, kur va ka heqa, mas 67, me shamije. Kurse, këto, qysh në atë kohë, kanë luftu me qënë të tilë. Prandaj, Allah Azza wa Jalla na largoft për këtyne njerëzve, Allah na uzoft ka e drejta, të lusim Allah Azza wa Jalla që t'i uzoj. Por e mbajtëm të ligjerat për dy arsyet tjera. Spari për me edit mos me ra preje, zdyti me i thirë njerëzit, me i thirë mendjes se gjennetin nuk fitohet, veç se me ndjek udhën e Muhammed Mustafas, e cila është udha e drejtë e vërtet, dhe me cilën ajna ka paralajmëru për para, me e myllë me një hadith pejgamberit, se bodhju kam tërgu vjershat shirkut e të kufrit, me e myllë me një hadith ku Abdullah ibn Mesudi thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot bëni një viz një ditë në tokë, thot e ne bëni viza tjera anash, e tha kjo viza e drejtë është viza ime, rruga ime, e këto vizat e tjera janë në gjdo krye kanë ka një shejtan që i thrasin rrugët e tjera, e thot do të ndajtë umeti im në 72 ose në 73 grupe, e thot se cili grup është nxjarr përveç të njërës që do tjetë rruga e drejt e vërtet, e ne ehlisunetit e gjemati jemi prej udhës vërtet, rrugës drejt, që ndjekim, prandaj ndjekim sunetin e pejgamerit, ndjekim Kur'anin e madhnushëm, e me të vërtet, Shehrestani, ai që ka shkruajt qysh në shekullin e 5, ka shkruajt librin për grupe dhe për sektet, ka përmend për sekteve të shijave qysh në atë kohë mbi 50 grupe. E sot mund të kenë shku mbi 500 grupe ato. Zot na ruaj, pra janë hap, e kanë përfundu, pra Allahu na boft për grupit shpëtuar, Allahu na boft për ehli sunetit, Allahu na boft për atyre që ndjekim udhën e Muhamedit dhe e pasojmë atë, Allahu na boft që e mbyllim jetën me iman, me la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum wa li sa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafur rahim, dhe ma bëni halal dhe Zoti ju shpëlbon me të mira për dëgjimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.